Sokol Dema për të kuptuar se çfarë ka ndodhur sot në gjykat, cili është vendimi i gjykatës për unë theksova që e ka lënë në burg, por çfarë ka ndodhur me këtë histori tronditëse, pra ku babai ka dhunuar vajzën e tij vetëm 60 vjeç. Sokol, mirëdita, të përshëndes, të lutem duke qenë diskret, se kjo është një ngjarje shumë e rëndë, duke mos nxjerr detaje më shumë se ç'duhet. Çfarë ngjarje është konkretisht dhe mbi të gjitha çfarë ka vendosur gjykata dhe çfarë ka dalë në sken sot nga dëshmitë e 27 vjeçarit, pra babait dhunues? Andi, sot gjykata penale e Tiranës ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për 27 vjeçarin, të jatin e të miturës 6 vjeçare, e cila në fakt është dhunuar. Ai ka deklaruar dhe në asnjë moment nuk ka pranuar përpara trupit gjykues se ka kryer abuzim seksual me vajzën e tij, e megjithatë ka pranuar se vajza është dhunuar nga ana e tij. Sipas tij, në arsyetimet që ka dhënë në lidhje me dhunën, ka deklaruar se merrte shumë shpesh të ëmën në telefon dhe për këtë arsye ishte bërë me nerva dhe kishte ushtruar dhunë pra fizike ndaj vajzës. Nga ana tjetër, Prokuroria e Tiranës ditën e sotme nuk ka sjell akte ekspertimin në lidhje me gjithë kontrollet mjekoligjore që janë bërë 6 vjeçares, pasi akoma nuk ka përfunduar e gjithë procedura. E pavarësisht kësaj, akuza është ngritur për dyshimet për abuzim seksual me të mitur, pavarësisht se akoma nuk është vërtetuar një gjë e tillë. Nga ana tjetër, akuza tjetër për të është për dhunë brenda familjes, ndërsa tashmë pritet që në vazhdim të konfirmohet nëse ka patur apo jo një abuzim seksual me të miturën, pavarësisht se jati i saj në mënyrë kategorike ka kundërshtuar pra dhe nuk e ka pranuar në asnjë moment se ka bërë një abuzim seksual. Gjithsesi, kjo pritet të vërtetohet vetëm në vazhdim kur akti ekspertimit të përfundoj dhe rezultatet e ti të bëhen publike nga ana e gjykatës dhe nga ana e prokurorisë. Seanca për caktimin e masës së sigurisë është mbajtur me dyert të mbyllura për shkak të çështjes tepër delikate dhe trajtimit tepër të veçantë pra për shkak të dyshimeve për abuzim me një të mitur 60 vjeçare. Po andi. Por nuk e di, 27 vjeçari ka pranuar që ka dhunuar, me kë jeton dhe vajza gjatë muajve të fundit dhe kush e ka bërë denoncimin për këtë situatë? Në fakt, prej 2 muajsh kishte filluar bashkëtesa mes ti dhe ish bashkëshortes, pasi prej 6 vitesh që momentet që kur vajza ka lindur, pra ata ishin ndarë me njëri tjetrin, ndërsa vet jati ka deklaruar për para hetuesve se vajzën e ka dërguar personalisht fillimisht në spitalin në Kamës dhe më pas në drejtim të spitalit të Traumës. Pa diskutim që vet edhe ëma në fakt është marrë në pyetje në lidhje me rastin, ajo ka deklaruar se nuk ka patur dyshime të tipit të një abuzimi të mundshëm, e megjithatë është shprehur se edhe më herët jati i ka shprehur një farë forme dashurinë përmes puthjeve dhe kafshimeve në trup, por gjithsesi këto detaje pritet që të konfirmohen në vazhdim nëse kanë lidhje me një abuzim të mundshëm apo jo. Nga ana tjetër, janë marrë në pyetje edhe persona të tjerë në mesin e të cilëve është edhe mësuesja kujdestare e vajzës, e cila ka deklaruar se kishte parë her pas here vajzën me shqetësime të tipit mjaft e shqetësuar, e nervozuar apo edhe e friksuar dhe për këtë arsye pra po punohet për të arritur deri në përfundimet finale nëse ka patur apo jo një abuzim të mundshëm. E megjithatë duhet theksuar fakti që gjykata dhe prokuroria kanë qenë mjaft diskret në lidhje me rastin pasi bëhet fjalë për dyshime fillestare të abuzimit, të cilat deri në momentet që flasim akoma nuk janë vërtetuar. Akti ekspertimit pritet të marrë kohën e vet dhe vetëm në ditët në vazhdim ekspertët do të arrijnë të vërtetojnë të kundërtën ose nëse ka patur apo jo një abuzim të mundshëm për vajzën 60 vjeçare e cila për fat të keq ka patur edhe fraktura të shumta në pjesë të ndryshme të trupit për shkak të dhunës së ushtruar nga jati, duhet theksuar ajo është rrahur pra fizikisht me thupër, siç ka deklaruar edhe vet ai përpara hetuesve. Qartë. Mirë, Sokol, faleminderit. Faleminderit për këtë komunikim. Kam kolegun Ersin Rus, ta mbjetet e jashtë me gjykatës kushtetuese.